Çfarë të mban ty në Shqipëri? Ti ke mundësin, ke bashkëpunime, familja. Familja të mban këtu? Tani isha rreth 20 ditë se festova ditëlindjen. Edhe 100 ditë. Faleminderit. Edhe nuk jam mësuar, ndoshta mbas sa vitesh, po nuk jam mësuar që të rila këtyre. Domethënë largësia është një gjë që nuk e përballoj dot. Do ikësh gjithmonë me projekte, do bashkëpunosh, po do kthehesh prapë, kjo është e sigurt. Domethënë se ketë nevojshme. Po, le të shpresojmë që do ndryshojmë kalimin e kohës, por për momentin jam shumë i lidhur me vllajën edhe me të dy prindrit. Sidomos edhe me mamin, se e di me këtë. Po, mami pastaj e din të gjithë, nuk ka nevojë.